Ky që shihni mbas shpinës time është hoteli ndoshta më i mirë i Venecias, më i vlerësuar i sfundmi, ndodhet në Canal Grande, shifeni nga të gjitha drejtimet, dhe quhet Aman Hotel. Në fakt, është një hotel me shumë pak dhoma, duhet ketë 24 ose 25 dhoma, por gjëja më e veçantë e tij është se ka rikthyer në hotel një pallat historik. Shifeni pallatin. Pallati quhet Pallati Papadopulo dhe është në Canal Grande. Kjo është hyrja kryesore e hotelit. Historia e tij është shumë interesante. Pallati është ndërtuar në vitet 1560-1570 për një familje të famshme veneciane, e cila vinte nga Bergamo, në atë kohë kishte një kat më pak, ndërkohë që me kalimin e viteve kaloi dorë më dorë, derisa ishte në pronësitë familjes Tiepolo, familjes nga e cila me gjas vinte dhe piktori famshëm Giambattista Tiepolo, i cili ka dekoruar tavanet e ballroomit të pallatit, që është një nga ballroomet më të, pra dhoma e po e quaj ballove, më të famshme të gjithë Venecias. Tash ndodhet në Canal Grande, shiheni, dhe Aman Hotel e ka kthyer prej 3 vitesh në hotelin më të mirë, ndoshta edhe më të shtrenjtin të Venecias. Ju ka marrë leje sa për të hyrë në pjesën e hallit dhe për të treguar pjesën kryesore. Pra zonën e hallit dhe të korridoreve dhe përfshirë dhe ballroomin, ku zakonisht hahet dhe mëngjesi. Aman Hotel është një prej kompanive më luksoze në botë, është përfolur shumë sfundmi dhe për çështjen e hotelit të Jared Kushner, që pritet të ndërtojë një të tillë në Sazan. Shifeni se si është godina. Ajo mban emrin hoteli Papadopoulos për arsye se në vitin 1860, pra thuajse 300 vjet mbasi ishte ndërtuar dhe mbasi kishte kaluar dorë në dorë, ajo bë pronë e një familje me origjinë greke nga Korfuzi, po e vendosur në Venecia, familjes Papadopoulos, e cila e mbajti deri në fillim të viteve 1900, kur u ble nga një italian tjetër dhe një periudhë kohe ka shërbyer si muze, ndërsa aktualisht është Aman Hotel. Është një hotel me 26 dhoma, po 26 dhoma për të cilat shërbejnë mbi 100 veta, është sa bukur që nga ky moment këtu me një prej gondolierëve që ecën. Dhe unë tani do mundohem të eci brenda dhe t'ju tregoj diçka brenda. Kjo është pjesa për të hyrë brenda. Gjithmonë hoteli ka pjesën e vet të barkave. Grazie. Halli është shumë i bukur, është i gjithë i historik. Çdo gjë që ka mbetur është autentike. Shiheni, muralet janë autentike. Pjesa ndoshta më e bukur është kjo këtu, që është një fener anije luftarake, që niseshin për luftime, shive dhe flamuri San Marco të sipër. Pjesën e dyqanit, që është njëkohësisht dhe mundësia për të ngjitur sipër nga dalja e dytë, tu është dera e dytë për të dalë në kanalet anësore, ku mund të vinë varkat. Kjo është pjesa e jashtme që del në oborrin e jashtëm. Dhe do rikthehem prapë brenda. Oborri i jashtëm të nxjerr në lagjet e qytetit. Pra nga ajo dera atje në fund i del lagjet e qytetit, është i dekoruar me skulptura. Dhe kjo është pjesa e mbrapme e hotelit. Shiheni se si lidhen 2 godinat me ura, me 3 ura të lëvizi. Është një prej godinave më historike që ka Venecia dhe sikur se thash është shumë i administruar shumë mirë. Numri i shërbimit është 4 veta për një person. Grazie. Pjesa e brendshme. Tregoj pak pjesën e oborrit. Kjo është pjesa që del për në obor.
pjesa jashtme e oborrit. Borri është i bukur sepse del në Canal Grande. Shiheni, do të thënë mund t'jesh i ulur këtu dhe je direkt në Canal Grande dhe përballë godinave historike. Shive se si është pjesa tjetër. Shkoj prep në pjesën e shkallëve lartë. Kjo është pjesa që të çonë për në ballroom, në shkallët. Shkoj se çfarë punime shka. Të jashtëzakonshme. Dhe mermeri, imagjino që është ndërtuar 1570. Muret janë me vitrazh. Edhe tavanet janë të gjitha të zbukuruara. Të gjithë muret, shandani, pjesë e sipërme është atrium komplet dhe shkallët që zbresin në këtë drejtim dhe në drejtimin tjetër. Çdo gjë është me murale. Imagjino një mural me majmun në 1560. Edhe pjesa tjetër, po skena nga Venecia, shihni tavanin se çfarë pamje ka. Dhe çfarë punime shpine. Ndërkohë gjithë pjesa poshtë e mermer. Kjo është pjesa e pianos. Kjo është pjesa që lidh dy zonat me një urë të brendshme, shiheni, dhe oborri. Kjo është pjesa e barit. Me një tavan spektakolar. Është pjesë e ballroomit, e gjitha e punuar. Shifeni të gjithë sallën. Shifeni se çfarë zbukurime ka. Shife punimet këtu. Dhe shandani. Çdo gjë më pas është pjesë e barit. Not the people. Dhe ky është ballroom-i, shumë i bukur. Është pjesa më e bukur e hotelit. Pjesën e Canal Grande si jashtë. Edhe pjesë të tavanit janë të pikturuara nga Giambattista Tiepolo. Dhe kjo pjesë ndenjës. Ky shoxhaku.
gjaku që qëndron mes dy dritarëve. Është gjithë një pjesë të njëjtit e ballroomit, pjesa anësore e ballroomit, me tavanët e pikturuara nga Giambattista Tiepolo, një prej piktorëve më të mirë italianë. Kjo është pjesa e oborrit brendshëm, i cili bashkon pallatin, pra hotelin, me pjesën tjetër. Sa të bukur janë dhe vendet ku rrihet për jashta. Dhe gjithë pallati ka dalje në Canal Grande, edhe pjesën e barkave private, motoskafëve. Kjo është pjesa e hyrjes, pjesën e brendshme, pra në pjesën e dhomave. Ka vetëm 24 dhoma, sikur se thash. Mund të ecësh në këtë drejtim, mund të ecësh në këtë drejtimin tjetër, dyerta në me topje, dhe kjo është pjesa e brendshme